C'est un point. Moi... Pas écoute-toi. Moi, pour me douguer... Moi, me duket si zhurm gogoli. Si gogoli. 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 Se të tërmesh kodëm. Se të di Moi, gjysh jam ka thënë që nëse t'ja bën ose është ose është gjuna. Tani, që farë se kjo Okej. Okej, Gjoni, ose po kuptoj gjunë, apo ma? Jo, ti nuk po... Si s'kupton asgjë, nuk shikon ke vare fantastike. Që vare fantastike. Halloweeni, Donald, Halloweeni! Halloweeni edhe? Po! A, e kemi traditë në shqiptarët, ha? Gjithuar Rokiti, Halloweeni, wow! Halloweeni. Qa është Halloweeni? Është nata e shpirtrave, mo, Donald. Është nata e frikrave, natra e shtrigave, e trëmbjeve. Kjo është mënyra jote si... Gogoli, Okej. Nuk e di, unë se kuptoj pse janë argjuar ta topit, na kanë vendosur su dekorës. Si janë fare të frikshme, bro. Ti nuk e frikë fare? Fare, nuk e trauma fare ti, nga familia? Si janë fare. Shpresoj shumë që ti kenë marrë klerin, e mos të kesh shpenzuar. Po, nuk. Por janë qik shumë, po, hajde, gjasme e sigur. Okej. Ti nuk e frikë fare. A, se më gjajti si tezja. Lere, mirë, okej. Helëm. Dëgjom, se kuptoj si trëmben njerëzit sot edhe si këthejnë këto festat, këto Halloween i kështu diska... Ne kemi kulturë, mosh kulturë në Shqipëri, po va tjetër, në tërvite. I kemi kulturë në këto, apo jo? Që në 1910, në Halloween i shfestua në Shqipëri. Edhe ti nëna e ke kulturë? Po, dhe nëna. E feston? Vit pas viti. Gjelin e detit e... Vit pas vitit, bëshishe mund për në... Me kulacë për Halloween. Po, pa tjetë, ma kemi kulturë, gjithë shqiptarët e kanë kulturë si fest, Halloweeni. Po, pa tjetë, unë mendoj se Halloweeni duhet jetë diçka e frikshme. Jo, po, pa tjetë, zgjedhjet, një dhe Halloweeni dy janë dy festa kontari që ne kemi. Aaaa, shumë, ka të drejtë. Por, me frikshme... Ka të drejtë. Êshtë numërimi zgjedhjeve, vota. Ajo është me frikshme. Dhe se më duhet të flasë për këtë prijatimin që mund të kemë fëmijët për Halloweenin. Frikrat atër që kemi pasi me frikrat sot? Po, si janë. Njëzit trëmbe në kjoj syri sot, o burë. Kur... Që, për mendimin tim, për mua më i frikshme ka qenë syri Big Brother i cësa kjoj. Shikojnë që... Sa do da? Po, pra, tani... Si jemi trëmbe ne, kur kemi shënë të vegjër, e si trëmbe sot, fëmijët? E di si trëmbe shim ne, kur ishim të vegjër, se... E dini? Po jo, thoni, se s'keni nga ta dini, po se thamë ne nga ta dini, po... Ne trëmbe shim, ne kishim një fjallë që unë nuk e di ashtë në fjallor dhe si shpjegohet, si përfytyrohet, ne trëmbe shim nga Gogoli. Gogoli, do të vi Gogoli. Ha e serdi Gogoli. Ha e supën se do të vi Gogoli. Fli gjumë se do të vi Gogoli, morë kush është Gogoli? E di si e përfytyrohet unë Gogolin? Gogolin e përfytyrohet do me thënë, jo shumë të shkurëtër, por të shkurëtër, me flok pak të shregullta, me dhëm të më dhenjë, me sytë e ndezur azjarë. E sa shumë me bënde Gogoli si pas te? A i të vindet e veshti dhe të toshte. Jo. Ti ka që së të bjetë. Jo, nuk të shkurëtër. Nuk të trëma vërtet. Ky është Gogoli juaj, po e di kush ishte Gogoli im në atë ko, në atë mosh? Të vindet, më duke si ku vindet natën dhe në flisët e veshti dhe toshte. This is a miracle of freedom. Për zotin po, e kisha frikë. E kisha frikë, mu. Në atë kohë, po në këtë kohë? Një Shqipëri e tërë të meroj. Po si kur të më dilë dhe natën a i mua. Të të hande? Vishë që miracle of freedom. Po këtë drejtë. Po e shikur a flok të edhura në janë. Po ka gogol të tjerë sot, a e ka qenë gogoli në atë kohë. Sot ka ndarë gogol të tjerë. Po prandaj po them ka ndryshuar frikë ratë mërë, Donald. Gogoli. Gogoli, kurse unë ka pas frikë. Vishë që miracle of freedom. Hajde, kaloj gjatë. Kaloj gjatë. E kam pas traumë. Kaloj gjatë. Më dish pak sheqerë që... Dhe dik qik sheqerë, do njëm krip qik të cepi murit. Hajde këtu, dy gjo. Më falj, oke. Se ashtu, e ka. A do të ma eqës frikën apo ja? Po, duat të ta eqës frikën duke... Po, frika jote ishe duke diskutuar. Dhe unë do të diskutoj për një frikën... Për frikën time dhe ty të largohet... Për një frikën tënde? Për një frikën tënde. Më trego për një frikën tënde. Një frika ime ka qënë një herë, e një ko... Oke. Ka qënë një pus. Jo. Pus, jo. Pus. Pus.
Pusi, po. E di se kam... Pusi... Po, kam rënd dhe unë aty, pus. Pusi, po. Po, po fletë për... Kishim një pus në shpi dhe thoshtë i gjyshja, kujdes mos u fute të pusi, se do të dali plaka dhe do të marri poshtë. Edhe, pasi, unë nuk e të gjyja gjyshen, dhe normalisht që futesh atë pusi, edhe gjyshja që më thoshtë e prapë, dhe gjyot të thotë nëna diçka, nuk mbushet pusi me gjitë përra. Ma thoshtë e shpesh, unë argjoja pako të tëra me gjitë përra, dhe me kokovello, idhin kokovello të aty, dhe nuk mbushet e puso, kishte drejt gjyshja, kishte drejt. Kështu, pusi ka qënë, pusi të vëdhe, pusi, ka qënë frika ime në atë kopë. Imagino të dilte striga nga pusi, edhe thoshte... Se ka striga që dali nga pusi? Yeah, edhe thoshte, this is a miracle of freedom, të rakjo gjënë përra. E kupton? Well, for me, this is a miracle of freedom. Sa i gjotë tje, më bërë. Është idiot, për zonë. Mirë. O, zonë. Ej, po të më kontrolosh, mi jam bërë molachet, gjithë djerës. O? A, shumë është përgova. Nuk i ke bërë me qiqë? No. Okej, frik tjetër përveç t'i zërit. Kush ka qënë për t'u? Në atë kohë. Pripise mbatë më dhe ma edhe një frik tjetër. Një frik tjetër ka qënë këto detyrat që kishim në shkohë. Të detyrat e matematikës to. Oke. Që ishin ato klapat, teorema si akrepa. Edhe unë duhet shkoja në banjo 4 herë në 10 minuta. Sa i nati kam pas. Ato? Që aty u sëmurëm ne. Po, po. E mbaj mënd, dhe ti e sëmurë atër. Jam sëmurë? Po. Po, dhe ti nëse nuk bëje detyrat, të vinde gogoli. Të vinde gogoli dhe thosht. This is a miracle of freedom. Oke. Dhe thoshte gogoli, pasa një frik tjetër. E lëm, lere pa gogolin tani. Një frik tjetër për ne ka qënë edhe të nga kapte plaku me cigare në dorë. Ka qënë super frik. Dhe... Ne kishim direkte gati frazën që do i thoshim babit, ishte po e pi cigare se mra që i gjak në undët. Dhe... Po... Mbrapa shpis do të dhe kjo, sepse kemi pas një shpi me obor. Dhe ndodhe që sa mbaronim të frazë dhe, na dilte vërtet gjak nga undët. Aha. Po, e vërtet. Aha, edhe u qeshja me Donaldin. U qeshja me Donaldin dhe i thosht që babit kjo ma mësoj. Po se ka qenë, shu ka qenë vërtet. Më thoshte që... Po tjetër, Romeo, qëfar ke pas frikë? Dhe Donaldit i dilte gjak nga të dy anët. Anën tjetër... This is a miracle. For me... This is a miracle of freedom. Që është që diqme. Kjo është ashtë që diqme. Nuk e diqme. Prindrit sot si të rëmi fëmijët, mo. Për shumëll, mua atërë më thoshtë e gjyshi, më thoshtë e mos din në rrugë dhe mos prano karamele, se do të marim veshkën edhe mëqin. Do t'ju vjedhin organet. Po, mo. Mos pi. E kuptonë, frito dhe. Do t'ju vjedhin organet. Edhe unë filloja vëria rria me ndoja si është të t'vjedhin zemrën. Si shtë të vjedhin veshkën, e mendoja do të mjabin akullore, do atë lepi akullore, do fusit e makina. Dhe pëpëpë të mërnin, apo e po? Po, do mashtronin. Mos pi pjeta hapura, po ku nga thoshin, mos pi pjeta hapura se të drogojnë, ke drog brënda edhe do të rëmbejnë pasaj. Qangësi, mos prano lek nga të huajt. Merë dhe një dit nga dy qanda me lek nuk i mora. Po, tani... Do ishin ndrysha ta shpi sot. Sot! Unë sot ato lek i kërkoj. I kërkoj dhe punoj fort për ato lek. Po sot... Kuk të avar njeri? Pra ndaj për nësëm. Dorsta në atë kohë ka qënë gogolja i që t'ka se lekët. Hë? Mos ka qënë gogolja i me qanda në duar? Okej, lene, shkoj, kaloj. Kaloj, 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 kaloj. Një gjokë.
Oke, një tjetër frikë ishte që në momentin që të rëmbenin, të thoshin do të bolero, po mbiesi sheri. Oke, mfal. Një frikë tjetër po thoi Romë, që ta kuptojnë tek ta. Po, bu i fort, bu i fal. Që ta kuptojnë tek ta se çfarë po themi. Një frikë tjetër ishte që këta njerëz që të gënjenin me akullore dhe të rëmbenin, të çonin në Greqi, edhe të nxirnin që të lypje në rrugë. Edhe e di kush ishte frika ime më e madhe, jo të çon jo që dilje në rrugë dhe lypje, po të lypje greqisht. Ishte Ishte çuditshme valla. Ajo është frikë, të dalësh të lypësh greqisht. Je idiot. Okej? Okej, je idiot. Po tani çfarë frikras? Tani kur jemi rritur ne, tani Romeo, çfarë frike ke ti tani për shkak? Unë sot frika më e madhe të rriturve sot, mendoj, është që mos lënë njëri shtatzan, besoj apo jo? Ajo është frikë valla, lë shtatzan. Apo jo? Ha? Është tazano plak. Çfarë ti bësh? Jo. Ë? Është? Është frik? Ajo ka ndoshta ajo ka edhe katër vëllezër. Si ndoshta ka katër vëllezër? I don't know. Ndoshta ka. Ah, po frika më e madhe është kur ti e lësh tazano ajo ka katër vëllezër. Po. Dhe dy nga ata dhe mund të vënë gjop. Po, po, ajo është frika më e madhe. Ose do ta marrësh ose do ta marrësh. Okej, s'ke po ja. Tjetër normalisht po. Po ja. Po ja. Okej. Dhe tani që po mendojnë morëm Mos kanë vonuar që ka toti? Po, se shef. Ha? Po. Po me keke? Me pelikanin. Me pelikanin? Në qofë se është djallë, si t'ja vërshë emrin? Kala di branqe. Kala di branqe? Po gocë? Kala di branqe A. Kala di branqe A. Kala di branqe A. Po sa kultimi ka kala di branqe? Në gjuhën somere, në somerisht, do thot kullo. Kullo? Kullo. Është një kullim që vjen. Nuk e di. Mos është kulloj më? Jo, kullo. Kulloj më. Okej, mirë. Unë them të vazhdojmë pjesën e showt. Okej, e lëm, dakord. Dakord, Romeo, që të so. Se ka, dëgjo. Vazhdojmë. Shkoj. Dëgjo, okej. Për pos traumës që unë kam, për pos gjitha energjie që kam sot... Gjitha atyre lekve që ke lënë në psikolog, vazhdojmë. Po, ta njësi moment shumë i rëndësishëm, sepse ne duhet të japim një informacion për publikun. Një informacion që... Unë mendoj se disa njerëz duhet ta dinë. Unë mendoj se dinë, po ata që nuk e dinë ta marrin vesh dhe pse jo këtu. Pa tjetër... Duhet të flasë pak për Latitude. Për Latitude? Po, për Latitude është vendi më i mirë i argëtimit. Morë për gjitha grupë moshat. Mbit e 10 nuk shkon dot, vetëm të qikosh njipin. Se nëse shkon mbit e 10, lë dhe kockat, ndosë të lë dhe kockat. Mi afton të shkosh aty me familjen, ke një dit të lotës me pune, merë familjen tënde, shkon atje, mami, babi, goca, vlaj, djali, gjagjaj, që gjithë, bashkë, nuk ka kufi moshe. Është qëndra me madhe në Balkan, qëndra e argëtimit me madhe në Balkan, dhe nëse... Ej, nëse ketit linjen, ku ka më bukur, se sa ta festosh në Latitude? Nuk është jeshtë reklamore, është shumë e bukur vërtet, do hidhes atje, do knaqesh, do pish, do ashtot. Kujdesni kockat, se shdoj gjësht e sigur të atje do nalë. Shdoj gjësht e sigur, pati. Latitude, fly, bounce and climb. Okej, vazhdojmë show në tonë. Kjo ka përqin një super shfaqe, unë e them gjithmonë, sepse gjithmonë ka qenë një super shfaqe. Po pëse gris e sponsorin, mos të gris ty, do gris këtë. Ka sponsorin, do të gjithë ty nati, se ka frik. Më gris mua, si sa sponsorin. Ti nuk e shef që unë kur kam frik flas shumë, edhe pështy kur flas, e kuptonë e nëzirë. E kam vërë, të kisha shampo, do kisha mbaruar punë sot. Vazhdojnë. Okej, prezentojme njerë të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Ja, ta janë fantastik. Ata janë tre dhe janë, o zotë sa të mirë që janë, i pari, një zotri vërtet, unë e kam pas qef që i vogël, që kur i lëpin të flokët shu, edhe unë prej ati kam filluar t'i lëpi, nëse ju përqe u sirim, mund da ripostonim, i ftuari për, edhe papi! Okej? Ingrid Gjoni, Destine! Okej, shkëputemi për një atësish shumë të shkurëtër publicitare. Ju duam shumë, në ndisi, flasim vetëm pas pak. Vazdoni më doni! Vazdoni të më doni gogolat e mirë! O zotë, sa të një që janë, o zotë! Por,
Ej, fandel, su fandel. Ej, thank you. Su fandel. Okej, okej, tani edhe plot, edhe plot, edhe plot. Okej, ma stori, akoma se po më petë shumë qemi. Duhet në ndryshër skenografin, për sikur ti investojnë akoma... Jo, Eno Popi! Okej, putet Eno Popi. Okej! Awesome. Donald Cien? Mir? Mir Eno? Mr. Romeo. Mirëmbrëma Quna. E, nuk ka artë të marri pikët. Ka artë të marri pikët? Ja. E? Ako ma? Ja. Nuk është kjo momenti. Ja, ja. Nuk është kjo momenti. Ka marrë kjo marrë një intervjus për atë pikëve. Ej, sa njeri pasët, sa njeri kuruar. Ej, si e? Me kjo mund bëj vërtet një biset që të menës. Si e? Dëgjo. Vetëm unë që s'kam lidhje fare me këta dytë. Vetëm ju jeni me kolare, kështu, tamam, kështu. Koa i skarcon vet njerëzit, kuptoj Eno, dhe këse unë nga mua bibi set. Mendova që mund të vija me t-shirt vetëm për solidaritet, pastaj kur pash Romeo me kravatash me vete, mua më duhet një me pika Sirama. Në Sirama. Në Sirama. Hej! Po si ke qënë? Mirë! Si ke qënë? Si e ti? Si e? Mirë! Punët mirë? Mirë! Dëgjo, okej? Mirë! Të vartë të dorën të në vlajtë të? Po ti si e? Mirë, si e? Dëgjo, gjithmonë? Se për ju gjithmonë duhet në pas dy durë. Pa tjetë që po. Një së mbajtë në gjëpej. Dy duar! Mua më përqenë! Dy duar! Edhe! Mua! Romeo, po mendoja dy duar edhe dy p***. Një ta mbash dhe një ta qash. Unë zakonisht e di ndryshe nga gjyshja. Si e di nga gjyshja? A, më quna, kur hyrë një kokë, ngrijeni? Jo! Opa! Me temi gjithë basë! Dy! Të gjithë basë, qojemi, qojemi, qojemi! Ej, kjo ka përqin një super natë, një super një intervjist. Eno, ti si e me frikrat? Dëgjo, unë nuk e dija që do duhet të kisha ardhë në isytë në zimë sa për Halloween. Jo, jo, nuk... Ej, kjo është një peskontare. Po të skuptoj shqiptare që thjesht vendosin atë syrin e nëzirë dhe mendoj se jam maskuar. Ej, nëse do, mund të të nëzi unë. Vetëm ri këtu, mos lëviz, e mbaj unë. Mos lëviz, e mbaj unë. Mos lëviz. Gati? Gati. Po të uaj disa. Gati. Një, dy, tre. Tre. Unë bëra një saka. Unë bëra një saka. Ok, më temë që të akomodojnë mi me Eno Romeo. Me do se e bërë e Kastile. Jo, nuk... Jo, nuk... Së shka atak. Nuk jam nga ta. Ok, mirë, Eno... Pra fol me Eno Popin. Eno Popin, Eno akomodohu. Akomodohu. Kërë për tronë, jo. Kërë për tronë. Një sekund. Një s'ka do fot. Ju jeni shumë të sinqertë kur duar të rokisni. Kam qehur gjë mbrapa? Ndale, hajde. E dini? Ne ngrim studion për ty. Hajde, kape aty. Jo, jo. Maksimumi do këtë fut. Jo. Jo. Oke. Jo. Ndoshta. Jo, s'ka. Nuk ka. Ndoshta. Ndoshta tek ai divan. Ullim i ne se ai akumë. Eno kishte frikë se diçka do ishte fsheur. Ndo është ta mund t'ishtë të fsheur qmimi Donaldit, po. Së rësë. Eno, fillimisht, falënderim. Nuk është publik. Janë fantazma. Oke, se po në fusë një anë film. Janë fantazma, nuk është publik. Si fantazma, si gogolla. Janë fantazma, nuk është publik. Jeni përgatë një gjithë vitin për një huuu. Pa, ka që mirë. Dëgjo, Eno, fillimisht të falenderojmë që pranojë ftesën dhe jenë më letë të flasë. Su falenderit, Eno. Suna, falenderit. Falenderit që më ftuat, ishte mirë. Nga një katë më poshtë. Një katë më lartë, dhvi një katë më poshtë. Se qa katë je aktualisht? E treti, ju njëzit e i dyti. Keni jesë me themenet? Jesë sipër? Shumë mirë. Jesë sipër? Okej. Po që në... Vetëm... Me pjesën armaturave këto? Kondicionimin, e keni bërë kondicionimin? Vetëm gjo, lëviz vetëm një pëllëmë këte, se aty ka qeni ullur kolbala. Vetëm një pëllëmë këte. Vërtet? Se kam si... Okej. Tani më bashkëmi lërvistën, tani Po, e thash, nuk e di, a do të mbajmë, apo jo. Anyway, Eno, falenderi shumë që erdhe, unë dhe Donaldi kemi
pasur vërtet shumë simpati për ty. Dhe kemi akoma. Dhe kemi akoma, po flas dhe pa të njohur personalisht. E vlerësoj. Të përgëzoj. Po mos e tani, e no sa sa bën Top Channel. 22? 22. 22 pa lëvizur. 22. 22 vite. I lën çersa ta të topi ti ku largohen për shkak të thon mbaje në çersa se jemi i vjetri u bur. Ëh? Siç do të shumë i biznes ja lën më të besuarit, për shkak se ka shumë vite këtu. E thon që atë kam si njeriu tim. Jo, nuk lën. Është tek shumë rastin. Nuk lën çelsat, më lën kastafortën e historisë. Kastafortën e. Çfarë përgjigje? Po ne sigurt ta kishim llogarit, nuk do ishte kaq e bukur. Më pëlqen shumë. Po. Eno ka ardhi përgatitur. Okej. Ja çuna ta mbaroj. Okej. Ëh, kasaforta e historisë është kur ti mban mend çdo gjë në këtë institucion, sepse je rritur këtu dhe një këdo që ka hyrë ka dalë dhe rrjedhimisht kanë qenë jetën tënde. Okej. Ti mban mend çdo gjë këtu. Përpiqem. Ore ku ej, po. Ku i lën këto çelsat e garderobës ta? Nëse ti zakonisht ke probleme pantallonat, më thuaj që po? Ta them se ku janë. Okej, okay, dakor. Se ti mban më çdo gjë. Po. Po. Okay. Unë mendova që zakonisht ky lek në përxhepa. Po. Dhe kur ndron pantallonat i duhen lekët. Më ka ndonjë lek, po. Më ka ndonjë një që Donaldi nuk ka lek, Donaldi nuk ja dhan çmimin ano. I'm sorry. Ama unë votova. Ha? Po, unë votova. Ishte një bisedë, ishte një bisedë interesante, kur e takova Enon për të parë tuaj para 3 javësh. Po, paka shumë 3 javësh, edhe Enon që po diskutonim kështu, okay, për eksperiencën e Enos në dancing, që do flasin edhe për dancing. E po flisnim për Bigun e kështu edhe tha Enon që nxjerr telefonin, hajde këtu ti, shikon këto ti. I ke borxhe të gjitha. Po ndërkohë mesazhe, mesazhe është e botuar për mua. Edhe unë i dhash dy fish respekt Enos. Dhe Enos sot më trajton si djalin e vet. Po. Jo. Po. Okej. Nëse Eno e pranon, nëse jo, lirisht mund të isha vllai juaj i madh, po. Vllai i madh. Prapi dolet e Bigu, prapi afute Eno, bravo çop. Bravo qof, bravo qof, kërështë. Eno, tani më i rikthyer në top me dy programe shumë të rëndësishme. Startup dhe Dancing. Dancing with the Stars. Okay? Pse gjithë kjo është këputje që ti të rikthese me dy programe? Dëgjoj. Me thënë, ti kur do shumë. Po kështu ose fare? Unë gjithmonë kam bajtur shumë. Okay. Pra, se këtem pak të kë historiku. Unë gjithmonë kam bërë në të njëjtën kohë dy programe. Për kur bëja programin e mëngjesit bëja 100 milionshin. Kur bëja programin e mëngjesit bëja një tjetër program që ka qenë po game show. Okay. Mudesh të lia Dilemën dhe njëkohësisht bashkë me Dilemën pastaj në atë periudhë ishte një program tjetër politik që quhej Kandidat. Pra si më thënë, kanë qenë gjithmonë gjëra që shkonin paralelisht. Okay. Top Albania Radio ka qenë gjithmonë aty. Dolën tre, po vazhdoj dhe një tjetër. Po pse u shkëputë? Pse u shkëputë? Le them një periudhë kohë sikur u shkëputa, le them. Tani po ta shohësh tamam, juve ju duket vizualisht sikur jam shkëputur, por un nuk kam pasur një shkëputje, le themi. A të vazhdon rroga domethënë? Po. Mos harro që un jam zëri zyrtar i institucionit. Po ti je zëri zyrtar. Zëri Enos është e promoton apo? Zëri Enos. Mos si zëri Gogolit, no? Jo. Dëgjo, po deshe të t'jap ca zë për gjumë, që të zërë gjumi. Po, a mu të më letëzoj një liber e no? Direkt, për ty po, me jep një. Oke. Sidomos atë me prallat pa frikshme. Po, me prallat pa frikshme, oke, si shqyrë. Oke, unë jam ndryshe tani, të pakten, Eno erdi në studio dhe më dhajnë e gjithë shumë të mirë. Unë e arova Gogolin, falënderit Eno. Sa i mirë shkë djallë. Okej, Eno, këthemi pak tek shkëputje, tek jeta jote. Po flasë shkëputje, po ne dim që ti ke një jetë të ndërtuar në Kanada dhe në Shqipëri. Do në flasë pak për jetën tënde? Po. Jem mes Kanadas dhe Shqipëris. Okej. Ndodhë kështu për gati 2 vjetë e pak, sepse Athena me Livin jetojnë atje. Athena është, ka të njëtin paka shumë profil dhe formim si ty. Ajo vjen nga fusha e imazhit, dizajnit, edhe
ka ndërtuar një karrierë si motion graphic designer. Okej. Okay. Është dashur që të ndjek një shkollë profesionale shumë të mirë, dhe rrjedhimisht aty pastaj ka gjetur një angazhim profesional dhe një kontratë pune. Atena është bashkëshortja për gjithë publikun. Po. Më përshëndes, okay? Në periudhën që ju desh që të bënte këtë lëvizje dhe këtë hap shumë të rëndësishëm për karrierën e saj, Livi ishte shumë e vogël, një vjeç e pak, tani është 4. Tani është 4. Kështu që unë mendoj që ishte shumë e drejtë që të qëndronte me Atenën në atë moment. Ishte një periudhë që unë vazhdoja me projektet në top, pra ndërkohë paralelisht më duhet të bëja vajtje ardhje sepse ishin kontratat e hapura dhe qëlloi pandemia në mes, u bllokuam gjithë. Edhe le të themi kjo distanca bërit veten. Tamam, unë kam qëndruar me tim e bik këtë periudhën midis shkurtit të këtij viti edhe le të themi vjeshtës. Ku ktheva në punë. Ja kaq ishte. Ska gjën shumë. Po si e keni si e keni vendosë bashkë me Atenën, do të mbani gocën? Është një pyetje që apo çdo të ftuari që është me fëmijë. Ska problem. Do ta mbani? Ja ta shpjegoj. Sa e vështirë do doja të dija, është për ty. Që të lirish larg gocës sepse po më thoje para njave, më thua. Që është e vështirë, po. Që është e vështirë sikur flet ajo të kërkon. Patjetër. Dhe thotë babi dua këtu. Sa e vështirë që po kur të vini vetë në këtë situatë do ta kuptoni që ju për fëmijët tuaj jam i bindur. Çdo gjë nuk do t'ju kishte hyrë në sy për para tyre. Që për ta jam i bindur që do kishte bërë çdo gjë. Sidomos, kam përshtypjen... Unë më shumë, ë? Unë mendoj se ju të dy kuptojni shumë mirë me njëri tjerë dhe më pëlqen. Ti largoj ta biseda, po më pak më shumë. Se? E kam ndjekur pak më shumë Big Brother. Po. Arria ti kuptoja syt, Chico. Po, si pune... Syt nuk gënjen asjerë. They never lie. Është si pune... Po, syt, për gjithë publikun që po në ndjek tani... E ta imaginosh që një astrabik? Po. E di si është Donaldi, edhe unë bashkë, se nemi me lente. Kjo është histori reale, nuk e di njeri, lash nam. Unë nëse eqë lentet, nëse më fleti kush nga publiku Romeo, të lutem, më thrit Romeo. Shikoj lartë, jam strabik, po është vërtet, jam strabik. Por, e dini si janë syt, në njerë janë pasqyrë e shpirtit. Për shumbull janë si këto dy topet që jemi ullur në këtu tani. Po, janë topa. Dhe se kam kuptuar, pse plaka tona kam pas gjithmon një shpreje në nerve si për që të dalëshin. Të dalëshin, të dalëshin. Po japra, kjo është. Po japra, këto janë. Po mërziten të dalin, o bunë, ndoshta nga që mërziten të dalin. Ama, Quna, lente, mirë do ishi t'i kishit vën blu. T'i vini blu? Pa. Po se do kishit vën blu. Po ku ka Romeo pas t'i blu? Ja, Romeo? Ka. Ka një njërin, e caj mirës. Okej, pa. Okej, mirë. Eno. Sa ko bë pa atakuar vajzën? Është shumë pak, gati një muaj. Gati një muaj. Qëfar thot vajza? A të ndjek vajza në dancing? Kam përshtypjen se jo. Jo, se? Sepse... A ishte deklarat kundra digitalbi për valet në Kanada, apo jo? Jo, jo. Kam përshtypjen që në orarin që ne jemi, ajo është në kopësht. Por YouTube-i funksionon dhe... Gjëja më e mirë që të pakten bën Atena është që mban këtë lidhjen dhe i thotë nuk e kemi këtu, por është në televizor. Që që është gjithë to. Ama, ja thash edhe Borës e ka kryu një fanse. E ka kryu një fanse që është Livi Gjerri e shef gjithë kohës. Edhe kupton që është... Kësë shikon më? Shef Borëm, shef më. U bërë gjelos, edhe për një fëmijë 4 vjeçë më rafë pika. Edhe për një fëmijë, po pëse ta shikojmë, njeri ju e shikon, dronë në kanalin, thosë sa bukur, fletë po kashë, s'kepse. Po jo, më se që janë artistë me njeri tjetëri, në? Po, po. Më shpirtëzin të... Nëjse, denzi si po shkonë. Shumë mirë, është super eksperiencë, unë po knaqem. Vitin tjetër, Quna, mësova që është radha juaj. Pse? Për të kërcyer. Kushtë e ka thëmë? Sa mbrapa jenu. Mos në gënje, se mua po ma themë ngell mëndja. Do të marrë telefon, do të themë, Eno nuk më morën, duhet ma zidhës. This is a miracle of freedom.
Kësa të qënë të sërin, fillon për si shmi. Qeso, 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 gjanë, gjanë, gjanë. Sa e kam të mos ma vim në ato kafshë, gjotë. Sa bonë, ta vërredi dhe gjanë. Zori, po. Okej, e lëm. Okej, si eksperiencë, eksperiencë e bugur. Pra për ju thosha, Quna, që është super eksperiencë, edhe dancing është një prej programeve që më knaqë këtë periudhë. Ka shumë adrenalina, aty ka shumë zhurmë, ka shumë ego, ambicje. Kusë ka më shumë ego aty? A mendonë ti që, për shumëll, ata që janë VIP-a nuk kanë, kanë balerinët më shumë me njëri tjetërin, kanë ata që janë, po, përse. Ej, më falë, si mendoni ju një kompeticion njerëzit rinda hanfara, jo, thua e këti që luajti nga mëndja 5 muaj. Han sanduicar, po, parun. Kjo e ngriveshkën. Kjo e ngriveshkën i shkedin. E si po shkon dëmë, si është mirë? Jam shumë i knaqur, po shkon shumë mirë. Oke. Êshtë vetëm në javët e para, tani që fillojnë eliminimet... Në thua në një vërstisi. Në një vërstisi, shfar ka ndodhë aty brënda, në një diska që ka qenë e cikleshme, që publiku nuk e di. E ndanot me publiku në diska që... Ne kemi i pik takimi me Borën. Prap me Borën, prap takojnë. Po tani, me të punoj. Me të punoj. Dhe... Unë zakonisht jam mësuar në hapsira studios që janë shumë të lira për lëvizjen. Por dancing në mënyrën se si gjirohet është shumë specifik. Edhe shumë strikt. Dhe ishte momenti eliminimit. Ne kishim... Unë kisha në krah Albanin dhe Odetën. Në një moment thëmë... Bora, mua më duhet një mikrofon që t'ja apë. Dhe përpishëm... O, zoti, ma të përpishëm të viz. Dhe i dalë kamerës para. Dhe si kojë vetëm e... Dhe i moment e pashë vetën që, op, i dola konkurentit që ishte sa po eliminuar i cili naturisht. Ishte në halë tjera. Së pra se kishtë më ndjekë kush i lëviz të parë. Por, janë ca refleksë në profesion të cilat ty nuk do duhet të trathojnë. Pra, i moment vëndi jod, po, si doj që tjetë do duhet zhjetë ndryshe. Ja, ja, këto gjera dhe vogla. A të rahën kur të mbaroj? Jo. Të vun gjob? Naturisht, jo. Të lanë... Naturisht, jo. Jo, asgjë? Okej. Por... Pas ke kratë fortu në topat. Por janë shumë të kujdeshëm dhe thonë që mos ndodhi ma herë tjetër. Okej, shumë mirë, shumë mirë. Po mirë, më shtjegoj... Më falë, kusht ta tha këtë tekstualist? Kusht ta tha tekstualist? Apo më të gjeri me mi? Dëgjo, ti kërën me i gazetarë që si të regon burime. Oke, si të regon. Ti kërën... E në të qënë të burimi e së të jep dhalë. E, po tani, Rakina e ka prëntu Romeo së të i soli. Jo, jo, aty mrapa e s'po, fjesë nuk e pyrë. Nuk e pyrë dhe kemi dalë këshu. Dëgjo, unë kisha një pyetje dhe isha shumë kurios. E në ti babajnë e ke pas balerin, apo jo? Po. Në profesion. I matë ka qënë balerin. Po ti, se s'kërcen ti? Që jam veshder, vla. Qa ke? Veshder. Po ta veshder muzika. Oke, tani për gjithë publikun, unë do doja të bëja një prov me Enon. Si, ta marim pogonishte? Jo, pogonishte. Po qfar? Mund të qërojemi pak, vetëm pak? Po mu? Enon, mund të talës vetëm pak tu? Po, qërojemi dhe dilni këtu, po, shumë e tjetë. Qërojemi? Mund të apërgjë dhe një lëvizje shumë? Gati, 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 gati. Gati. Një gjo, po një gjë tjetër, ke? Hajde, do bëjnë një tjetër, bëjmë të këshu. Oke, oke. Mirë, po, është lëvizë, avarë, do të bëjnë një rumë, pas e do të bërsti vetëm. Oke, është kjo kështu. Më duke të sigur po kësejnë. Kërstu, kërstu, bëjo, do të bëjnë masaj ti. Kjo është shu, oke? Është prit një sekund, kush kamera ime? Kush kamera? Ha, babi, të nderova, isha mirë. Ja, shikoj. Se mështuash që... Po, pra, se nuk e për djali. Shikoj në qik, shikoj pak. Eno, do t'a bësh vetëm, do t'a bëju mba sa Eno. Êshtë kështë kjo, kjo. Ja, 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 ja. Mu t'a bësh Eno? Vetëm, të lutëm. Po, e, ti do bësh atë që bëju mba sa? Po, pa tjetër, pa tjetër. Eno dhe... Këtu do bësh ti, bëj këtë pas e do bëju në atë që pëndi. Bëj këtë? Jo, jo. Ha, oke. Filojmë. 3, 4, jam rrëgë për... Nuk e di... Kje di shka për mua e dashur? Tja kështë i marë një lapqe do ishte më mirë, po dhe mu të zhjithim. E lëm e bëjmë të episodi tjetës, do jetë dy e riftuar e në tek në. Ju t'ju vizor nga kjo ishi që bëtë një. Po që të bëjë, kërcem briti nga Belaja, këtë një juar t'ju vizor. Unë isha në siklet që ju pa, shka më shtime dhe publiku është në siklet që ju pa.
Eno, unë të thash pak më parë që sot doja të bëja një diçka interesante. Doja të bëja diçka interesante sepse është vetë dita. E kupton? E ndjen ndonjëherë që është vetë dita? Dita është dita. Është dita ose sot do kurrë. Është vetë dita. Nuk e di si jam me filmat. Ai se filmat? Varet çfarë filmat? Filmat. Po varet. Është filmat janë, ai se filmat. Varet. Okej. Mua më pëlqen shumë i film. Edhe unë dua të bëj diçka, unë dua të bëj diçka sot. Mua më pëlqen një, jo, nuk ka asgjë, nuk ka asgjë. Do të thjesht po shoh. Mua më pëlqen shumë, jo, një film i ri chat. Mua më pëlqen shumë një film, është Jokeri. E ke parë filmin Joker? Ë? Besoj që s'ka mbetur njerëj pa e parë. Okej, okay, Jokeri, po. Jokeri fundi që doli tani dhe ishte shumë. Dhe ku do dalësh? Është, jo, ishte shumë i bukur, ishte një, le të themi, një pjesë në një studio televizive. Nëse pe që Jokeri revoltohet. Okay. Revoltohet për atë dramë sociale. Okej. Okay. Okej, okay? Dhe bëri një veprim që u mbajt mend në të gjitha televizionet, le të themi. Okej. Okay. Çfarë mendimi ke për atë? Ku e ke? Ku e ke? S'po tallem. Jo, dhe nuk po tallem. Unë mendoj që praktikisht ka njerëz që e përkthyen si revolt, qysqin. Ka njerëz që e përkthyen si çmenduri. Si shikon dorën e. Okej, okay. Kaq ishte nom dor jo, kaq ishte, kaq ishte jo. Okay, mendoj se do bëja atë skenë filmi, po jo, nuk ishte ajo. A, që vret, që vret De Niro-n? Një sekond. Po. Me që e përmendë filmin, shkoi deri në fund. Po. Ai ja bën personin të ngjitur. Po. Kus do ta bënte dora kur? Po, është vërtet. Po Romeo do të tregoj që është çik si thon, ti je njëri që bën gjërat vet? Po. Romeo ka dorë në gjërat që merr dhe kur sa idiot. Okej. Mos urdhë. Le të tërheq atë që thash. Ky kur ja bën të vetit mendon e. Mos urdhë. Se ti u trëma shumë? Regjia ma po filmoni u trëmë. Trëma shumë, jo. A u trëmë Donali? Regjia, a u trëmë Donali? Ma më shumë goditi këzoja. Më goditi këzoja më shumë. Mos po ndjeni që një në sala, a ndjeni një erë? Se më duket, diska bëri? Jo. Falenderit shumë Eno, që nuk më le ta bëja ty këtë gjë, ne kisha më shumë siklet ta bëja. Por ja bra vllai tim dhe shpëtova ty. O zot çfarë emision. Jo, nuk tallem. Nuk po tallem. Më thamë do t'ja bëj Eno. Ti po të thosh sa në fillim do të marrim lajm nga kjo gjë ja? Po. Po çes jam. Po shumë e lezetshme. Eno, okay. Bëhemi pak serioz tani. A shef veten, a të pëlqen të bëhet serioz apo jo? E sa i mishi, a dëgjoj. A shef veten duke prezantuar për shembull. A shef veten duke prezantuar Big Brother. Unë prezentues jam, por... Në thënë e shef? Po, një sekund, për një okay. sekund. O e shef ose shef? Prak, okay. ta them nga okay. fillim. Okay. Unë disa gjëra që në jetë ditë bëj mirë, i kërkoj. Disa gjëra të cilat praktikisht mendoj që nuk më takojnë, nuk i kërkoj. Nuk të takojnë, okay. E di vëndin e vetë kjo. Do me thëmë, edhe dip se mendoj se di vëndin tëndi, se ti e rarë me vaje me u thullë tu. Edhe gjatë rrugës edhe e pinim. Okej. Okay. Të rrinin edhe ti e pje. Nuk e se nuk e se. Ka shtonte. Nuk e se nuk e se vetën, apo jo. Po, quna, shqit ju shpjegoj. Ej, mi jepi një përgjigje, ku i djetë. Po, më t'i qopra dherin fund. Unë e kam bërë Big Brother në 4 vjetë. Po? Kam përshtypjen që në 4 vjetë kam arritur që ta prek Big Brotherin si dimension edhe si prodhim edhe po, në brëndësi. Po, po, atë pra. A ishte Big Brotherin dhe ne e prekni. Deri në, le temi, apasionim, tifoz ligë, etjere, etjere. Se Big Brother, Big U është një program që të bërthen. Okej, okay, Eno, duhet të thënë që ti edhe pedagog, apo jo, në universitet? U bë 12 vjetë tani më. O je pedagog. Po, prandaj ka dhe këtë hijen kështu. Çfarë hije më? Se ke ke një hije. Jo, është pse ndrysh, e ka bër teknik. A heq të hijen? Jo, jo. Si puna njollës, si ta heq? Jo, jo, ke një hije kështu që ti atë çerën pak sikur le të themi je zgjohesh çerën në mëngjes, bën atë palestrë. E kam bër një e kam bër zimin po? Një 13 vjet. E ke bër në mëngjes? Herët, shumë. Shumë herët si okay. ta bërë në mëngjes herët. Po, ç'a them, është si është?
Ndryshe nga darka. Ndryshe? Dhe është shumë e bukur. Është shumë e bukur. Ndryshe nga darka. Do me thënë një njeri më njësi, apo jo? Po, po. Je pedagog, do me thënë Universitetin e Tiranës. A ke danë protest me pedagogët? Ki bashkosh kauza? Po, jam bështetur kauzës. Jam bështetur këshu, apo ke danë? Bështetur me të dyja ka... Ke danë? Po. Kam qënë pjesë e solidaritet mes pedagogësh, po të më pyesë është mua në... Personalisht, unë mendoj që disa gjëra duhen të rregullohen. Okay. Nuk kam një, le të themi shtysë imediate siç mund të kenë shumë, sepse praktikisht unë kam më shumë nevojë të fokusohem tani tek gjërat në televizion, por ata janë kolegët e mi dhe kur dikush mbi të gjitha ka nevojë që ti jesh aty, bësh krah dhe të bësh zë, jam aty, se ato janë kolegët. Okej. Okay. Ata isin aty kur ti kishe nevojë. Tani duhet t'jesh dhe ti për ata. Unë do doja, mos haro sa dorë të kam pasur për shok. Unë do doja, jo, Eno, do doja dia vërtet. Po t'kemi nevojë më shumë gjatë sa këtë jeshti, se zati në ata, kështu që... Po, bra. Unë do doja, Eno, do dia... Cili është bakshishi më i madh që ke marrë për të kaluar një provim? Jo, s'ke dhe gaboj. Ja ta shpikoj. Po, kushtë është? Më tuaj nëse gaboj, thjesht më tuaj, plako, thjesht tuaj stop edhe ka që lëmë në. E më jarë, po jo e shpikoj. Në rastin... Jo, s'ka nevoj, në e shpikoj. Në rastin më të mirë, një busqeshje. Një busqeshje? Kaq, e, në rastin më të keq, pra më të keq, një përplasje dere nga inati, kështu. Ka një student e revoltuar ose student e revoltuar. Ua. Pse nuk ndodh? Ke marrë asnjëherë një kafe s'ta kanë paguar? Asnjëherë për shkak të thonë, o profe. Asnjë kafe s'ta kanë paguar? Mos mund ta ndalosh ti burrat që vetë paguan kafe. Ka momente, për shembull, që ne punojmë me studentët. I kisha me vete për një anketim tani në Korçë, bëhen disa. Pra kjo është puna kërkimore që bëjnë departamentet e tjera etj. Dhe unë kam kënaqësi çuna, t'ia u paguaj çdo gjë. Po. Hotelin e paguajnë vetë, por çdo gjë tjetër ju a paguaj unë. Sepse mendoj që një student, qoftë edhe ato dieta që merë, i ka për vete dhe ti përdorë për çfarë... Okej. A mund t'jam unë student i otë? Qynesër. Ha? Qynesër. Po? Qynesër. Okej, falenderoj. Vetëm se, ka një kusht. Duhet t'jem shumë i zoti, plak. Duhet t'jem shumë i zoti? Shumë i zoti. Unë nuk jam zoti, po jam i zoti. Por... Sa më i zoti t'jesh, aq më shumë një pedagog që njeh tregun, një ndihmon studentët. Okej. Kështu që po, do e sigurt do kish ardhur në Top Channel pastaj. Po? E sigurt. Okej, okay, meqenëse pra, po, e kuptova. Pra, ky bakshishi do kishte qenë ndryshe. Okej, okay, më mirë, po, do më paguaje ti në një formë tjetër. Po, unë do doja të dija si ndihmon ti studentët që i shef që kanë potencial. Ose jo vetëm studentët, edhe studentat. Studentët? Në sensin që unë e shoh vetën në njerëz si pedagog, edhe në atë sens. Ç'a ndryshimi ka një student edhe një studente? Që mund të jetë një studente. Si ndihmon një student? Si ndihmon një student dhe si ndihmon një student? Si ndihmon një student? Që shef që ka potencial. Nuk e di potencial. Nuk e di çfarë lloj potenciali. Hyn në klasë shef e ka gjoksin e madh. E ke të madh. Ku do shkosh? Ku do shkosh me atë gjoks? A do kesh vende punë? A jo. Çmimi naftës. Pra fillimisht e shoh. E shef? Pastaj, okay. Hap gojën. Okay. Pastaj, artikulon. Artikulon. Okay. Pastaj, kupton që ka potencial. Ka potencial, okej, më pëlqen. Pastaj, okay. Meren 2-3 njerëz në telefon që meren me burimet njerëzore. Edhe? Pra kemi nevoj për burime, se më pyesin mua, ka ujë? I them unë, ka ujë këto burime. Ah, okay, a ka ujë këto burime? Ka ujë këto burime. E shkojnë në burime direkt, në për burime. Me thënë drejtën, unë e kuptoj pse Romeo pyet Donald, sepse ju punoni me Kristina, e cila është një prej studenteve të mija në universitet, dhe jo vetëm. Dhe duhet ta them këtë që është po ashtu një nga vajzat për cilat dikush ndihet krenar pse i ka dhënë gjithmonë një mundësi dhe s'ka qenë mundësia që ja kam dhënë unë, se do të them unë kam qenë urlit se po Top Channel i dha mundësinë, punonin me të,
dhe ja ku janë sepse kanë bërë rrugë vetë rrugën e se dhe ne jemi punon me ne ajo. Po 1 sekond pra çuna. Punon me ne. Ja ku janë prap, pra ja ku janë. Po prap. Tani punojnë me ju. Punon me ne. Tani punojnë me ju. Sepse e di, ky ishte gati një borx. Kristina diku më kishte kujtuar historinë. Dhe un po i kujtoj historinë. Sa bukur. Sa bukur. Dhe vjen momenti që profesorit të Duart Rokasin zënësin e diti. E disa e kemi qua rogën Kristinës të? Sa? Ka punuar Kristina të gjithë to që të ti, po. Ama rogën që mërë të këne, se mërë të nasë këmë të të. Tani, me... Kjo do po që... Po më thonë nga regjia vdeksa. Se hanë në sy vajzën. Hanë në sy vajzën. Pra po ju thosha quna që... Do të mbake një gjatë, nuk po, ikën. Pa tjetër, pa tjetër shumë. Them se po. Oke, okay, mirë. Eno, okay. Si thua, si kur të bëjmë diçka? Jo, po shikoj në sy, jo. Nëse ti do të bësh vërtet diçka. Varet. Like, në sy, you know? Varet, varet. Oke? Okay? Varet. A i ke, Eno, si ndjesi, me i pas krejt kurse ke njeri? Jo, se, okay. Jo, nuk e ka. Mirë, është momenti që ne të kalojmë te pyetjet e shpejta. E no? Okej, okay, kemi përgatit disa pyetje të shpejta, dhe ti duhet përgjigje shpejt të këto. Kam është një lloj rubrike, po. E no, a ke frikë, sepse në datën 15 nëntor, tani, 2022, okay. Popullsia e botës do të shkoj në 8 miliard njerëz, okej? Okay? A ke frikë mos të nxjerri nga shtëpia? Çuna, unë i kam zënë derën babit, dhe babit do lekët e dritave, kështu që s'më nxjerr dot. Okej, Eno. Kjo pyesim. A ke frikë nëse i heq syzet, nuk do puthesh më të njëjti person? Po, kam. Kam, kam. Në çfarë numri e ke frikën? Kam. Çfarë numri e ke frikën? Çfarë numri e ke frikën? Okej. Çfarë numri e ke frikën? Çfarë numri? Ama me ju të dy edhe numrin e vogël ta kesh e sigur që do ngatrohesh. Po, po, kështu që. Vetëm kapi. Pa kërcis çfarë numri ke do ngatrohesh. Okej, okay, vazhdo. Eno, a ke frikë dhe ti si puna jon që fokat po çiftzohen me delfinët? E frikshme. Është e frikshme? Fok, fok me ja, delfin? Ja. Pa le çam mutanti del. Foka del. Foka del. Foka del. Okej. Okay. Mirë, Eno. A do të frikësonte zëri i Islit nëse do ta dëgjoje një ditë në spotet e Top Channel? Jo. Jo? E di, pse? Oke, okay. Jo? Sepse në top ka shumë djemë, të cilët naturisht kanë zëra shumë të mirë, dhe në top Albania Radio... Seriozisht? Seriozisht. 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 Okay. Seriozisht. Edhe kini parasysh që në rastet ndryshme, unë për shkak kontratës punës, unë nuk mund të ledzoj outsource, pra diku shumë kompanjë... Po libra në shpi, mund të ledzosh vetë për shumë, po? Në treg, pra po prosha, Donald, në treg, të ofrohen shumë mundësi. Dhe unë nuk e bëj dot sepse kam kontratën. Mi unë them që të kalojmë një rubrikë që ne kemi përgatit për Enon. Frik dhe delir paskajore me Eno Popin! Qa tha dhe ti? Kusht të vra... U trëmbe? U trëmbe? Do të arraun këtë për ty? Tha se të ra Donaldi nga lartë. A do të arraun këtë për ty? S'po talen. Do të arra për ty? Të arra po jo? Ta qëlloj? Jepi lirisht. Ta qëlloj? Lirisht. Ta qëlloj? Na! Iko i idiot, o idiot. Se brim qa kap, brim qa kap. Brim qa kap, po taleni. Okej, më vjen keshë se u trëme, po doja të zgjua pak, ja, nuk ka zgjim. Maksimumi mund bje, nuk e di, pak flur, nuk besoj ta kesh bezdi. Okej, okay, këtu jemi në dilema. Shiku jemi tek valizhet e dilemës. Pa, deal pa, or no deal. Deal, po. Është një emision shumë i famshëm që Eno Popi e ka bërë për dy sezone. Dy sezone, dy okay, sezone. Në Top Channel. Dhe menduam... Jo. Ha? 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 Tre, more. Tre? Tre sezone televizive të plota. Tre sezone televizive të plota. Okej, okay, unë e dija që ishte... një dashurie jot, ja? Kjo emision dhe do donim që ta rikthenim, por me një çmim. Dhe në rolin e lojtarit, ti e ke bërë ndonjëherë? Asnjëherë. Unë të gjithë game show që kam bërë nga 100 milion, Deal or No Deal, Are You Smarter Than a Fifth Grader, asnjëherë nuk jam vendosur pozitë aloje, sepse mendoja që nuk ka
Jo, nuk ka gjilart. Okej, nuk jam se të luaj, po sot ti do luash, do të luash dhe do të luash për një drek. Me kë? Me mua. Okej. Okej, deal. That's me deal, deal or no deal. Okej, okay? Deal, kjo është deal. Dhe kjo është reale, çmimi i drekës do të jetë 5000 lek. Okej? Okay? Dhe nëse 5000 lekët do të... Hajde këtu, hajde. Hajde këtu. Hajde pak këtu. Hajde pak këtu, të lutem mos e zbulo kokën. Hajde pak këtu, ktheu pak, të lutem se s'bën gjë, se nuk të njeh njerëj. Ta qelloj dhe këtë. Ta qelloj apo? Një sekond. Ta qelloj. Varet se si. E bëra gati, ta qelloj. Nëse do ta bësh si të parin, është e rrezikshme. Seriozisht, okay, të lutem faleminderit. Faleminderit. Eno, falenderoj Enon se të mbajti me të mira. Okay. Okay. Ky çmim, kthehemi, është deal, ky do jetë për një drek dhe çmimi i drekës është 500 lekë, okay? Kështu që nëse ti ke fat, atë drekën tënde do ta paguaj unë, jo, s'ka asgjë. Atë drekën tënde do ta paguaj unë, okay? Ti duhet të kesh valizën me numrin 0 lekë. Okay? Okay? Që ti mos paguash asnjë lek për drekën. Pra 500.000 lek drekën ju. 500.000 lek do amara kosta. Nëse po do kapësh na një djeshe, do hapësh na një byrek, do shpëtojmë, do pim na një rakë, miru pasim. Hey. Kjo është shumë e bukur për mendimin tim. Shifi lebrit. Ha? Nuk ulen tavolina dreke pa 500. Po, 500. Po i dha mirë, po si dash, okay. Okay, Eno, të lutem regjia ndihmoni me pak muzikë. Cilën valizë do zgjedhësh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 valizhet janë. Mhm. I përshëndetë gocat, apo nuk të fare? Goca. Hej, vajza. Hej, goca. Goca. Dijo. Donald. Romeo, s'ka që se ke Donaldi maj gjuhë, s'ka problem. Edhe ti si gjithë tjerët, fari lërë. No. A, prit. A e diti që kur takojmë me Donaldin në surprizën e Bigut, një moment i them Romeo, të pëlqeu Alban Skënderaj. Seriozisht? Po, po. Është sigurt që Është sigurt që i adhurojmë. Po. Okej. Do ju ngatroja. Tani 6-ta është vetëm. 6-ta është vetëm valixhe e time. Okej. A ta bëjmë tonën? E bëjmë tonën. Me vrap. Sigurisht. Ok. Valigja Enos është numri 6. Pritashof. Si duket? Okay. Si duket? Jemi afruar drekës apo? Unë mendoj se diçka do hash, se ça, se sa, nuk e di, ndihmoj Zotit. Filloj me zgjedhjen tënde të parë. Okay. E para do e mbash apo do ta ndrosh? Të valigje. Fillimisht do të hap valigjen. Okay. Se duhet të shoh sa janë shanset. Mm-hmm. Pra nëse jam afruar Arragostës apo jam a, për momentin te Sardelia ose te Karkalecit. Po. Okay. E nisi me valigje numër 3. Valigja numër 3. Me njerë. Valigja numër 3 ka... Vetëm 3.000 lek. Vetëm 3.000 lek. Pra si e ke emrin? Po, Marisona. Pra Marisona, jemi vetëm tek po, 2 pjata me makarona. Po, 2 pjata 3.000 lek. Po, 3.000 lek u dojgjëm. U dojgjëm. Okej? Okay? Do duhet të bësh dhe një zgjedhje tjetër, Eno. 1, 2, 4 apo 5? Ure, ti këmë kujton vetën, seriosisht. Po, mund të bërë një Eno shumë i mirë. Si kur të ishim kod tjera, kërë kishtë e marrë kuicin. Vazhdoj. Kuic, po, ndoshtë ta mjebi. Valigja numër 1. Okej, okay, mos e hap pa parun. Valigja numër 1? Mm. Nuk është se ke komshie. Jo. Jo, okej. Okay. Okej. Okay. Minuta sof. Mos më thuaj na u dojgj dreka. Mos më thuaj na u dojgj dreka. Valigja numër 1 ka... Ha! Jo. Jesu mirë. Kurse ti, je pusuar. Pandej. Okej, si pas Biblës emisionit, ti duhet ishtë shumë, po shumë i lumtur që unë po fitoj.
po, Bibla po, po prezentusi po, do duhet të po, shpreh po, po, qartë gëzim. Po, ato lekë jetë topi, ato lekë do t'ja pun. Nuk ka gëzim për mua, sepse okay, prit banka. Banka po merr banka. Alo? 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 Amo, çopën, sigurisht. A, ti duke që e ke parë lojën episod me episod. Alo. Alo. Alo, si ke qënë? Mirje. Edi Rama ju shqetson. Oh. A, po, po, si jeni? A, po e ndisht një Enon? A, do vini për drek me ne? Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. A? E ndjek Enon, jam një fan si Enos. Por, tani të flasim për biznes. Okej, okay, po, shumë mirë. E dia do dilte aty, gjithmonë del aty. Mhm. Oferta ime. Po. Diçka shumë e rëndësishme për mua. Mhm. E ofroj për Enon në këtë moment. Që është? E cila është? Një kuajtë e veshi. Okej. Okay. Okej. Okay. Temi... Është kruajtja ime personale. Është kruajtja... Të lutem, fokusoj regjia, po të shofësht në dritë. Është kruajtja Ramës. Kruajtja Ramës. Nëse... Nëse... Nëse ti ke dëshirë, kjo ta knajsh veshin, po të shofësht. Okej. Ej. Se kjo s'ka. A do t'a marrës vetëm këtë kemi të përdorur? Do t'a marrës apo do vazhdosh lojën? Fute, do mbaj ofertën. Do marrë valigjen! O, valigjen, jo ofertën, jo ofertën, okej. Okay. Valigjen, dëgjoj. Okej. Okay. Jam shumë i lumtur. Dëgjoj. Dëgjoj si jote valigjen. Do ato futet prapë në xhep. Jo, jo, e hodha poshtë sepse okay. Njëherë përdor Rama, njëherë përdor unë, nuk e përdor njëri tjetër dhe më mirë se përdoret sepse okay. Garanci nuk do të jepja. Jo, do mbaj valigjen. Okej. Okay. Nuk mbaj dot ofertën. Okej. Okay. Se ishte ofertë përdorur. Okay. Si shtase rën qese. Në një kohë tjetër do t'japim diçka të rën qese, mos shkojmë brava se asnjëri dhe askush nuk do të rëmtyn nëse unë jam këtu. Okej. Okay. Okay. Cilën valizë do të zgjedhësh tjetër? Dëgjoj. Jam shumë kurios të shoh nëse kombinimi që është bërë midis 5-ës dhe 6-ës, okay. Nëse 5-a mund të ketë shumë, e hëngrëm të 6-ta. Okej. Okay. Valigja 5. Valigja 5. Okej. Okay. Të lutem prit, prit. Unë t'ka pa faqen t'i prit. Okej. Okay. Prit të shoh. Hamo, paska si vën... duket dreka. E, paska vën dreka? Numrin e... Paska vën numrin e telefonit. Të pëlqen Eno? Jo, nuk i pëlqeje. Okej. Okay. 4.000 lek. Okej, okay, mendoj se do... 4.000 lek. Okej. Dhe unë jam mirë. Ti je shumë mirë. Unë mendoj që shpresat më rriten. Po, do të rriten shpresat shumë mirë. Që do thot? Që do thot ne mund të ham të gjatim. Okej. Okay. Duhet hapësh dhe një kuti. Duhet të hapësh dhe një kuti për para se të marim një tjetër ofert nga okay. Banka. Shkojmë tek valigja 2. Valigja nr. 2? Prit, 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 se ti një janë kingë, kështu po prit. Prit, jo, më vjen keq. Ta shofim. Një sekund. Sa gjuna më vjen për ty? Sa gjuna më vjen? Nëse aty është dreka, këtu nuk është dreka. Këtu nuk është dreka, kjo valizje duhet ishte jotja. Kjo valizje duhet ishte jotja, sepse Eno Popi këtu ka... 0 lek! Këtu ka 0 lek! Oh, këtu duhet ishte dreka, okej. Mendoja që e bëja vetë... Mendoja që e bëja vetë mund këtë trukun. Okej, Por alo? Paska tjerë. Alo? Banka? Alo? Ha, mërë se na plaset i alo, alo, ha? Alo! Po! Alo! Është banker po, tjetër. Banker, është tjetër. Është tjetër banker. Okej. Okay. Ha? Si keni qënë? Mirë, mirë. Goxha mirë. Aha. Dëgjo, kam një ofertë tjetër. Diçka që unë e përdorë
shumë në jetën time gjithmonë kur unë kam nevojë për të. Është një mjet i nevojshëm për mua. Ushtash prefsetojsh? Nuk e di. Prefsetojsh? Nuk e di, ndoshta. Nuk e di. Po na bën kurioz, bankier, ose bank... Okej, oferta ime është... 1 meter. Kaq, 1 meter. 1 meter. Është 1 meter. 1 meter? 1 meter, pra. 1 meter. Po, për qar ju duhet metri? Ju a them vetë gjatësin, qar ju duhet metri? 1 meter. Mbaj qik? Oferta jote është 1 meter. Prije këtu. A thashe, duhet më masë, me ndohë se do më masë e mua. Jo, i dashë, jo. Oferta është 1 meter, dhe ne do e marim 1 meter. Ne do e marim këtu. Shumë mirë, të kete 1 cm bakësisht, tani. Ose do të marrësh 1 meter. Një meter. Po pra po. E në kujdes 1 meter. Po pra po. Ose më shua një kureshtja. Unë e ki... A? Unë e kisha qëfar? Jo, e kisha... E të kush? E kisha më të lartë. E kisha më të lartë? Okej, më thuaj ku të ndaloj. E doja 2 metra. Okej. A ta refuzojmë? E refuzojmë. Nuk kemi marrëveshje, nuk kemi marrëveshje. Eno Pop ishim vendosur që të vazhdoj deri në fund. Dhe kjo është valigja e fundit që shkon kokë më kokë. A do të ndrosh kutin? Kujdes, se ndoshta do paguash, eh? Kur unë vendosja lojtarët në këtë pozit, gjithmonë thosha me vete, mos e ndro, mos e ndro. Seriozisht? Shko me fatin e parë. Dora parë nuk trafton asë njerë. Po, është e vërtet. Mendoja unë. Dore parë nuk trafton. Mendoja unë që duhet me ndonin ata. Po, po, po. Nuk e di që me ndonë ti për mua tani. Unë mendoj se unë nuk jam më njarash. Nëse ti e që me djathën. Me djathën. Me djathën. Dhe këte e kape me dorë në djathë. Po. Letë mbajmë valigjen 6. Nuk e ndrojmë. Okej, okej. Të lutem, mund më afrosh pa ka... Jo, mos e hap! Mos e hap, se te ishim nga puna. Vetëm afroje, vetëm afroje, vetëm afroje. Se kjo është momenti vërtetës. Kjo është momenti vërtetës. Sa lek do paguaj Eno Popi për Drek Darkën tonë? Okej. Dhe këtu, një sekundë, një sekundë. Nëse ti ke duart më të mira. Êshtë kështë. Një. Hapet një kosisht. Okej. Dhe ne shohim, nëse, dhe kjo gjashta, realisht është dreka e jash. Apo përfundoj me 2 byrek në lushnje dhe turp në avi. Okej, okej. Drekën e kishim lënë vlorë? Po, në vlorë, në vlorë, në vlorë, në nartë. Ose në zvërnetë, s'ku duar, që e i thjesht ma thuaj, okej? Okej, okej. Gati? 1, 2. Dhe kjo valigje ka? Kjo valigje ka? Okej, 5... Ej! Okej, okej, 5.000 lek. 5.000 lek. Ti të 500.000 lek. Jo, 5.000 lek, se u tala. 5.000 lek. Nuk isha a** apo jam 5.000 lek. Jam 5.000 lek. Që janë morë këto? Jam 5.000 lek. Dijo. Okej, e bëjmë shu, e bëjmë shu. Naftën paguaj e ti, drekën të japun. Okej? Okej? E një sekundë. Përveç se që ka një loj ma shtruse. Tha se the përveç se që ka një loj. Okej, okej, një sekund, një sekund se po nga dëgjojnë, më duke t'jemi transmitim. Po po nga dëgjojnë banka. Duke s'është drejtori. Okej, drejtori. Alo! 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 Po? Oferta ime fundit. Prap oferti mërë si s'pushove, mërë si s'ullodhe, mërë po të... Ha! Ha! Dishka që une përdor vetë. Një lëpirëse. Okej. Okej. Eno, dëgjo. E ka lëpirë dhe lulli nga dyherë. E, se vëllë hava, vëllë ziti. E, me kaq, blejmë një kuti. Ne blejmë një kuti me lëpirë. Dhe mund të shesim. Okej, dhe mund të shesim dhe të marim sa të tjera. Okej! I themi bankës të zbre si poshtë, zbrit poshtë mor idiot. O, bankë, zbrit mor idiot. Zbrit për cjeli menor. Ishin sonde në më lërë të flasë me Eno Popin. Jo, jam knashtë, po nuk e kam djerë që kam registruar, plako. Vërdet? E kam seriosisht. Nuk e kam djerë. Hej!
Veçan bankieri. Nuk e kam djesh, kam registruar edhe... Nëse do kuptojnë çfarë kemi thënë, o zoti masa do lodhë montazh. Nëse do e bëjmë prap, do pak? Jo, faleminderit e bja vllajt. Bravo. Tani. Kjo punë që ta dini është... Na kanë ardhur, do i vim. Kur ti ke qenë Big Brother dhe unë ftoja Romeon që të vinte të të mbështeste ty, mendoja që do duhet vinte. Dhe kur më thanë që do shkosh të quan të kë më lërë të flasë, e mendoja dy herë thash me vete, a i mua nuk më ka ardhur, si ti shkoju në ti. Po ti e njeri i mirë, unë jam i keqë. Në fundë të ditës, kjo e diferencon njerëzi. Pastaj. Okej. Më kujtuaj që në një moment shumë të fort emocionalisht për Donaldin, më desh të takoja maman tuaj, e cila më thaj, kam qunat shumë të mirë. Kam alamet qunat. E thave? A ty pasaj më kujtuaj mami jotë dhe thashtë dhe okej, dëshkoj. Okej, të falinderit shumë, falinderit mami. Falinderit mami që bërë punën të mirë. Njërë shumë e mirë. Quna e shef. Okej, shumë falinderit, jo. Falinderoj menon që ishte me nesën dhe studio. A e lëpirsen, nuk e ëngrim. Amam. Kaluam një kohë shumë të bukur. Faleminderit shumë, Eno. Ej, faleminderit. Ne këtu jemi, do shihemi më pas. Po, një kat më poshtë, një kat më lart, okay. Do shkojmë. Okej. Okej. Shumë faleminderit, Eno. Ne jemi pa bier. Okej. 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 Regjia. Një sekondë se mos u bë, mos u bë çdo gjë që tap, mos u bën si të lukuqe mbi mure. Oh! Si po jo duke të rritani? Mua po më qenë shumë. Lëpirësja, unë them që ne të kalojmë në e apësi shumë të shkutër publicitare. S'kemë kalojmë akoma publicitete? Flasim pas pak. O, zotë i marë. Flasim pas pak. Milor T. Flash. Milor T. Flash. Haide, haide, le da tu-mi vezi.
Pas saj super performance, këtojnë në studio Ingrid Gjoni dhe Stine! Samë kishte marë, mali, si e takoja... Ja se po flasim bashkë, jo vazhdoni, vazhdoni. Jemi njohë në klub, edhe po takohemi në emision. Po, jemi njohë në klub edhe... Po, kjo va qënë historia. Dhe, e di qa mund përshdu janë? Që, se e veshë i astronautë, plak, qa ke? Jo, së është astronautë, kjo është veshë e atyne që i mjëdhën në psikiatri. Për respektin të kujtë? Në psikiatri? Prit, respekt për Donaldi, tha, sepse këshu vishën ata që janë në psiqatri. Ishtë respekt jo të plako. Po, bravo, sepse unë ashtu jam. Jam i sëmur. Eshtë i sëmur, pis, pis. Ashtë e lojini ka. Ingrid, shumë falënderit që ke ardhur. Unë, si gjithë shqiptarët, ju nga trojtë të dyve. Po? Nuk e ditë ali kush është... Donaldi shme i miri, nuk mund të nga trojtë ata. Edhe në rrugë, Donaldi. Edhe kur bëjnë një foto, kërkojnë një foto, o, Donaldo, bëjmë një foto, më thonë mua, dhe unë kam atë kënajësit dhe nuk u aprisë, po i themun, dhe pas 5 minuta shynë Donaldin lokal, e më shkojnë gjithë mua, po ti idioti, si e Donaldi, e u donë, po... Ndonë. Edhe faktike është që ne jemi pari që herët bashkë. Po, dhe unë shumë dvonë e kam marrë vesh që ju jeni dy, sinqerisht. Po, se se më dje vetëm, dikur kam qënë unë i mështë, ishim një. Ishim një dhe ishim kudo. Ishim kudo. Oke, mirë. Pasë të kemi dalë dhe nuk e dimë të kemi dalë. Oke, Romeo, unë po akomodoj Stine dhe Ingridi. Kjo është... Kjo është erdhër, kjo është Koll Tuku. A mërë mjë, kjo është e disa vite kisha pa ngrënjë një lëpirëse. E s'duga. Jemi në Opera Fol me Stine dhe Ingrid Gjoni. Do njeri këshu? Do një këshu? Jo? Mos toni basaj që nuk ju dhash gjë. Në velesit ato të paltu e hongër vetë, në velesit. Po? Oke? O për nga shumë qërë. Oke, shumir. Ja gjeta vëndin. Ej, su fajmderi që keni ardhur. Jeni shumë të mirë, jeni shumë të bukur. A, shumë të bukur. Edhe po e thosë Astine që... Ej, gjithë mo me syzë, mo plako. Pasi që jë mëjtë bukur. Në kam që gjithë. Nuk e kam vëmë se... Nuk e kam vëmë se jam i shumë tutë. Tjesh i vejtë, ka shurës. E bu me fjallë. Ashtë shumë a beti, e? E qenë... Jo, ka shumë drita për shumë. A, okej, po, dhe me të losë, po, të drejtë jam. E, po, ma thoni pak, sa po kejni që njife një basë, va? Atë mua betë po bërni tani. Që njife mi? Po. Edhe është e pa që e them. Po? Ne imi njofës që në... Më unë Ingridin e njofë shënë 8 vjeqare, për kjo s'na e vartën e se ishim quna këshu e gejten. Moj Ingrid, moj! Vërtet, ishtë nuk e shënë, moj? Ingridi ku hytë në shkollë, e se do në fërë hytë në shokë shkollë, jo në klasë, se ka qenë një vit me vogën, ku hytë në shkollë me ato robat e buga, pas i palë qizme pink, që në atë kohë ishte... A i kemë qizmet, apo këmë bërështë? Nuk e kemë qizmet, apo këmë bërështë? Shikovi, arsyeja që unë jam sot support me Estin është se kësha frikë se mos më kafshoni tani dhe kësha frikë me ardhë vetëm. Më mbrojt e shumë mirë, ma qëtë gjithë bojët. Duhet a them, Ingridi nga shumë kolegë që unë kam shumë mitësit mje dhe shoqerit mje, Ingridi e majmë si të shumë në. Është si shok në tavolinë, në shëqëri, është... Gjitha, o, pas keni gjithë të shok. Shok, e kam si shok. Pas keni gjithë të shok.
Dhe edhe një gjë tjetër. Dëgjoj, nga që edhe intrigë. Nga që sipas kam varë në shkollë, tani jam për shokun. Jo, s'ma varë mund s'ja varë askujt ti valla. Ti s'ja varë. O, më ngrit. Se kështu je? Gjithë jetën askujt apo? Jo, asnjëri. O zot, më vjen keq për Ingridin. Edhe intrigë, unë ja kam vuajë me intrigë. Ty, është shumë i madh. Po ça po pret? Ça po pret? Ne jemi shok nga 20 vjet, dihet tash. Por 20 vjet, është shoqëri. Po, 20 vjet shoqëri. E përveç se punëve të bukura të Nestit që na ka bërë që të jemi çik më afër, okay, në 8 vjeçare s'ta kam parë. E kuptoj. Po kur ja varë ka pasur një zonë jo. Sa kisha ardhur, nuk është. Jo. Ja. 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 Pas shije për këngëtar. Po si shakon ta, unë? Si shakon ta, unë? Me kam qëllën ta, jo. Po qa si e s'ke pasu? Po e nga Gjermani, unë po në gënta. Si shakon ta, unë? Po qa si e s'ke pasu, më Ingrid? Jo, po nuk kam... Ingrid i prezentot artisa të rritë, më Ingrid i ka prezentu mu kongën e parë 97-ën, po. Në 97-ën, sa të lasë që janë. Ej, më 97-ën, ka hyrë... Më më si tani, ka hyrë me muzikën e Vangelisa që në. Është muzikant që ka bërë shumë kolona zanore për filma. Okej. Matë muzikë ka hyrë, ka hyrë Ingridi. Tani prezentojmë këta artistë të reja e fotoni me... E, po mo... Kisha premisa për të bërë diçka. Po mo, është unë. A, okej, i dha. Po mirë, të bëj një pyetje unë. T'ju bëj një pyetje me këto buzë të kuqe nga Qupa Qypçin e Lypysja. Partneret tuaja, më bërë në njerë gjelos për shoqin tuaj? Jo? Se unë për shumë t'kisha asho që e Ingridin do bejt gjelozi Allah, se është Ingridin fundin. Na parenë se ndosta atë shumë duke, për nëmi shok shumë duke, nëmi shok në vërda. Jemi shok shumë duke. Ado unë vetë personalisht nuk jam nga trua serge pjesa e... Se mund të rinit për shumë një fundjavë bashkë të dy të mbyllën shpi dhe është okej? Jo? Ingridin... Jes, nuk do? Ua, për që nga ka, a ke shoqe? A ke shoqe? E ka pa Ingrid se fillove me Ingridin, lefdoj Ingridin, lefdoj Ingridin. Kaq? Kene i kom për mua, të pimi kafe, a. A, oke. Oke, si e kujtoni periudin që keni qënë, le të themi, flasë për kone, top festit, që keni qënë në super vëmëndje? Sa vite karjerë keni, gati? Po, po bëjmë pak tani. Unë kam dalë që 2001-shin, me ato përpjeket e mija për të arritur të qka. Më ngërt një mërë tje mua, si me përpjeket e tua, më t'i Ingrid Gjoni. Por e të përpjeket e tua, kanë qënë bitë të forda. Me ca këngë që kanë qënë në ato fillimet e veta, gjithsesi, por që... Oke, po që që? Gjithë këtë kohë e kam shuar shumë edhe kam marë gjithë shka që më ka dhënë kjo karierë. Edhe Ingridi vazhdojnë dhe punon me një energji të papare dhe unë e përgëzoj edhe bravo, bravo, qof. Realisht bravo, qof. Fine, ti që me të shtuar shumë ti, si në të kushtuar. E di, e di. Ne kemi fillu me kërcimin në dhe të... Me tani, me tanë bramë. Me tanë bramë, në thërgjash, në thërgjash, në thërgjash, në thërgjash. Pasaj 97-ën fitum shumën e parë që ka prezentuar Ingridi atë festivalin, ishte si Rinfest ka qenë atë kohë, për nuk ka qenë e shkollëve atërë, ishte që organizonin këto pjesë arinore dhe është bëmë muke piramida, që se ma me. Pasaj 99-ën më prapë morim i qimë. Te ishë piramida, se piramida është prishtë tani? Ishë piramida, po. Apo jo, së është prishtë, ti është nuk e kamë topi. Po, kamë topi, dhe. Të prishtë e quaj, po. Ishë piramida, ka qenë Odeoni ka qenë mërë mesë. Pasaj 99-ën kemi fitu i qmim në Durës, pasaj unë shputa në Gjermani, nga 6-7 vjetë, pasaj kur u këtheva, aty pasaj u filloj të festi. Unë do doja shumë të krasoja Nest, kota atër me kota anje. Si ka qenë atër të bëje muzika atër, dhe të bërë muzika anje? Po, krasimi është... Je të bërë muzikë, është bukur, po të bërë muzikë është shumë e bërë. Atër e ka pas ato teknikat e vetë, mekanizmin e vetë, se s'ka egzistu të cërëllari. Po bravo, besoj se kodë ndryshojnë. Po mjë, s'ka gjënë, rëndësi ka që... Atër e ka qënë... Zutë mi bërë këto dalime që atër e ka qënë me vështirë, tani është me letë. Atër e tani ka peripecit e vetë, atër e ka pas peripecit e vetë. Atër e ka qënë bukur se ne këtejnë në stëgjitë. Që ka pë Ishe mor kaps, ishe! Ishe mor kaps! Ishe mor kaps, ishe mor! Se trëmë, ishe mor sytë njerëzve, mor ishe mor! Hadë, hadë, iku, ujë! E, do varë vete, do ngellin pa emision, do ngellin pa punë që qitë të këtë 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 këtë
Mendova për një moment se më doli para. Po nuk ka problem. Po mirë, jo, për post se krasime, domethënë bukur ka qenë atëherë, vazhdon të jetë bukur muzika absolutisht dhe un jam ne themi dhe nostalgji me kohën atëherë, se ishte ka qenë vështirë? Por mua që kam qenë femër, ka qenë më vështirë nga gjithë. Atë gatmoni në mësun atë kohë apo tani? O Ingrid, si ke qenë edhe si jam, o Ingrid? Po si jam, Ingrid? Jo, se fa për keq. Se ka për keq. Po si jam, Ingrid? Po jo, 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 shumë mirë, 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 jo, realist, ke qenë shumë e mirë dhe vazhdojnë t'jesh shumë e mirë. Si ka qenë të dinin e për koncerte, se ke pas sa koncerte jo normale. Ati në Vlorë, që ishe ti i vogër. Në Vlorë, po e ndisha Ingridin unë në Vlorë. Në Vlorë nësa, mund kemi qënë ja 10 vjetës, 11 vjetës, 12 vjetës, haj po them 13 vjetës, dhe ishte ere parë në jetën time unë që unë shikoj një vajzë me mini fundë. Dhe ishte Ingridin. Egzageroj tani. Tani po egzageroj. E mendoni do t'impakti që kishte Ingridin në Vlorë që ishte gjithë njëzë e shikoj një kështu. Do me thënë mua me qëlluan në atë koncert, edhe unë nuk e ndjeva që me qëlluan, se unë vetëm e shkoja Ingridin, vetëm vini kështu. Ke disko i Liria. Ke disko i Liria, po. Te këto disko dhe... Qa, ke pas të një eksperiencë shu, Ingrid, eksperiencë shu fani për të reguar diska që mund të dash me publikun, jo horror mundësisht. Jo horror. Kështu me këto... Unë kam shumë, unë jam e pa përgatitur një, kjo është reale dhe unë... Po, po, s'ka që... Edhe ty të putha asot, po, po, dhe mua asot, hej, është putur të parë. Se Romeo në kam putur dhe njerë tjetër. Po, Romeo është putur me Ingridin e 2-3 erë të tjera. Stine, ty kur ka putur për erë të fundit Ingridin? Kur të ka putur Stine Ingridin? Jo, ne putë një telefon, nuk kemi të bukra. Okej, keni putë telefonike, po, okej, mund të shumë. Unë kam shumë kujtime të bukra, jarë zakonisht bukra, do të them dhe këtë, ta që fridzojnë qik të minutin, i falenderohem Zotit, publikut gjithë dhe, se mja 20 vjetë e kam shiuar, kam marrë gjithë shka nga karjera ime. Okej. Kam... Kaloj bukur, çdo natë e shijoj bukur, besoj që dhe ju bashkojeni me mua se po e shijoni. Jam shumë e lumtur për suksesin tuaj, pak lishe, po patjetër. Edhe të më të çdo natë është më bukur, Donald. Kam shumë, kam kujtime me Ciljetën, kam kujtime me shumë kolegë. Po Cilj, çfarë bën Cilj? Cilj është shumë mirë, dikur jemi zënë për një lavë sysh, për shembull, kemi kujtime shumë të bukra të dyja. Okej, po vazhdoni misia me Cilj, po? Ti Stine me Cilin? Jo. Po, po. Shoqet bush dhe Cilin? Shoqet. Shoqet. Shoqet, shumë. Okej, onest. Ti Ingridin, dhe ku folën telefon, ti Ingridin e quan intriga. Pse i quan intriga? Po, pra që shke punë. Ha, intrigante madhe? Se u zytë se? Me putë klapa Ingridin. Po, që ndodhë? E, kini kujtës në Ingridin se është rotu. Pa, është rotu. Është broken. Pa, është rotu. Për mirë, ma. Për mirë, ma. Për mirë, ma. Intriga është aftësi. Ruaj njërës, ajo është vërdalë. Pse është intriga? Qose unë kam kap kulmin e piramidës të një intriga, ishte Ingrid Gjoni. Qa bote me shoqet e veta, kuptohet, atë e jeli. Nga Ingridi intriga. Ingridi. Po shfarë piramidës. Shfarë të ka punuar, shfarë të ka punuar Ingridi diska? Jo mu direkt, unë shifja qa... Qa dojt teknikash përdojt dhe me shojshet e veta, qa skema shë... Qo si shkon të hëngri, të hëngri, spëtove, spëtove me, si po shkon të ngriti tani. A shma ka dhe në telefon, intriga. Po? Intriga, shumë mirë. Po, dhe në e arroje shu ngriti e së ndelë. Po, dhe u ishme në intriga. Po, ma tha në kafe këti gjë, më thot intriga, po mirë. Nuk ka zi të keqe ti e së intriga. Jo, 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 Intrigës aftësitjes e zohë. Do doja shumë që kanë një impact e jeta personale, jo profesionale. Sepse shpar keni bërë ndër vite, gjithë të dikë e dikë. Ja ku e keni nesti për të zohë. Po se ti qa ke di? Ne nesti të ti. Po qa të ti? Po të pronon sot? Nest! Nest! Si është jeta jo dhe personale? Mirë. Okej. Shumë mirë. Si është Graciela? Graciela shumë mirë. Ka dhe një bajs me Estja. Estja kërkon e gjë kërkon dhe Graciela, janë të dy e isoj. Shumë për kërkesat, e kitë. Okej. Nash. A të del, a shpenzon ko me ta? Ko është gjë me shtenë që duhet të kalot në familje. Shme është trenda dhe familje është shenë. Yes, yes. Po s'kalot me ko, tira të s'kan asit dhe i vlerë. Pa, a të del ko a për posa në gjimeve që ke? E gjenë ko, no?
Bravo. Të lë Ingridin domethënë ta gjesh kon, po. Jam fakti që erdhëm sot. Ingridin pashë të cilës dosha. Ingridin vetë një herë, ma bësh komën. Okej. Okej, ti Ingrid, jeta personale ose profesionale ti çfarë bën? Si kok ramollës. Si kok ramollës, okej, ne kuptoj të si bravo. Ingridi. Ne shikojmë si kok ramollës. Bravo. Po mirë të mollën e ha njëri apo se ha njëri? Edhe hahet ndonjëherë. Edhe hahet ndonjëherë. Ndonjëherë, po. Kur kemi kohë, Romeo? Ë? Kur kemi kohë? Kur keni kohë? Kështu, jo, ndonjëherë. Ditë hënë, ditë martë, sepse ente premte shtun, janë koncerte, pasaj e diele, e ptutje. Okej, shumë shumë mirë. Dakor, do të thotë që molla hahet njëherë në kaq. Okej. Duke qenë që jetën tënde personale nuk e nxjerr kur në portale. Jo mos u trëm se s'bëj asgjë. Jo s'ka që bëj çfarë. E kanë kaluar pas. Po pra thajmë mora këtu. Kanë kaluar fazën. Do të thënë ti në çfarë faze je tani? Do të thotë se ka lodime që je, si je, je. Ç'a po ndodh me ty? Jam, si jam, për çfarë? Po, single se kështu e bukur e dim që je. Ua. Ë? U mbyta me komplimente. Ashtu se dim, ëh. Ta më gëbrazë më vesh dom. Nuk kam qenë asnjëherë vetëm. O zot, çfarë të gjitha. Romeo. O, zot, s'fa kërëzitja. Qështë i gjithë thikë, prisë. E drejtë për drejtë, nuk thash, asë po, asë po. Nuk e qenë asë njërë vetëm. S'po? Po qa fati? Fati ma. S'po talëm, qa fati? Jo, realisht, më thënë që mos t'jesh kur vetëm, është, do e thënë, asë të janë, po. Ti shumë mirë se je me seksin e kundër, po unë jam e Donaldi, mua më gjithë e t'kyrë. Ua. Gjithmonë bashkë asë njërë vetëm. Më duke do i gjele mamas në derë. Po, por është okej, dëgjo. Po thuaj, po shikon veshje në atë gjë. Jo, shumë mirë, jo, veshë është shumë mirë, bravo të qoftë. Po, ndo doja dhja, a keni mendojë për në i bashkëpunim bashkë, ju dy? Po. Po, sepse ju e keni pas një këngë shumë bukur që unë e dëgjoja bashkë me Donaldin, o, sa këna qeshim. Ato që cao. A, po. Që cao. Edhe ishte Elvizia? Edhe jeke jeke. Kur do rikëtheni prapë? Keni kështu apo? Kemi. Kemi një material të cilin po presë që Nesti t'hapi telefonin. A ka p*** Nesti? Ka p***. Ja, unë mendoj. Ja, nuk i shkoka. Unë mendoj, kemë këshu modeste fare hapur. Mendoj, mendoj unë, se një rrë dhe ka bon më... Normal. Po, po, normale, normale. Unë mendoj që Nesti më do shumë. Po, mendoj? Edhe më ka aty në kratë... Shoqërisë më të mirë dhe nuk ma prish. Nuk ta futet këtë dita jeshile. Po pse se do dhe nuk ta prish? Unë kam telefonin për bërë, me silence. Seriozisht? Nuk e hap telefonin, pastaj thon. E hap. E hap, ja kam hap, të kohë ta kam hap. Okej. Nes, një gjatë. Okej. Po, do t'a bëni diçka bashk? Jo, këtë këngën e ka me një artist tjetër, thjesht unë po i bëj produksionin, nuk është se. Ah, okay, dakor, shumë shumë mirë. Nesër merr me ti domethënë. Mund ta bësh atë tjetrën? Po. Do, më thënë se ishte Halloweeni. Okej, unë mendoj të kalojmë në një super performance, performance. Jo, nuk e them dhe një regjia, s'ka problem, unë jam i ri dhe mund gaboj. Bravo! Okej. Kemi me një super performance. Shëstinet! Natën në gjetëm, ditën në tretëm. Je apo sjeja jo, që më thosh se sa më do. Vetëm le vetëm, jasë qa jetëm. Vetën e humë me lotja, nuk qanë krokodili të. Pica si ty ma, më është trafiku plot. Ma thuj sa të kushton në shnia, ta shofa e blejdoj. Jeta si kurvat, edhe kurva si leke. Me t'i kësë se ti ato ti blej do t'mod. Aj se ti blej un mo, bebe. Aj se ti blej un mo, bebe. Bebe. Aj se ti blej un mo, bebe. Aj se ti blej un mo, bebe. Aj se ti blej un mo, bebe. Lam tu mi, bebe. Ma thuj se t'kushton në shtije. Ma thuj se t'kushton së shtije. Du me nek pak me t'y lek. Sa t'ushti lek, sa t'ushti. Thuj se t'kushton në shtije. Ma thuj se t'kushton së shtije. Du me nek pak me t'y pak me t'y pak me t'y pak me t'y.
Shumë dinastik kjo dashni, shumë dinastik kjo dashni. Shumë dinastik kjo dashni, shumë dinastik është më mirë pa ty. Shumë dinastik kjo dashni, shumë dinastik kjo dashni. Shumë dinastik kjo dashni, shumë dinastik kjo dashni. Klapit gjith mu halit, bangas qot mu krapit. Padëshim, padëshim, ka kuptim. Na jena në maja, jo s'ka kufi. S'ka kufi, e poj na hit. Emri im, emri im, emri im. Bish të del dhe nolë. Se mi o fire, jenë si kret naja. Thir na fire stata, heksa dusht i motherfucker. Fanatina për muzik, kur të mshpejt e boj na hit. Kallet venisin tropik, jen në stop si antartit. Jo në slejna mu mërzit, plastin shishe drita fi. Se boj na për kashilik, jen në nata e kandit. Pozita, mi jetoj në alamas kanë zhvitesh. Si gota ta thy në rutinën. Me hapin e kos makina. Me flak do ta fikin benzina. Qita ta thy në karantina. Qita ta thy në karantina. Me flak do ta fikin benzina. Flago, i themi bravo gjithë gjithë trupës baletit. Ju falënderit, ju falënderit që erdhët, falënderit që përkohën tuaj, falënderit dhe gjithë publiku që na ndoqi. Ishim sot me Eno Popin, Ingrid Gjonin dhe Sinën. Përshëndetje, si jeni, për më shumë video nga më lërë të flasë, duhet klikoni tek linku këtu, subscribe tek faqe Top Channel, e thjesht klikoni këtu, thjesht klikoa, ti që për jatje, ti për që për më shëf tani, filloj, klikoa!